Komuna e Kosovarit së bashku me ndërmarrjen publike zhvillua një aksion për pastrimin e qytetit. Aksionin në të cilin mori pjesë edhe kryetari i komunës së Kosovarit Arben Taravari kishte për qëllim edhe vetëdijsimin e qytetarëve për të ruajtur ambientin jetësor dhe të mos hedhin mbeturina në natyrë. Ta bëjmë një pastrim general të qytetit për t'i vetëdijsuar qytetarët, se pastërti nuk e mban vetëm një kompani, vetëm një ndërmarrje, po edhe qytetarët duhet të ndihmojnë në mbajtjen e pastërsisë. Kur e them këtë ideja ishte t'i vetëdijsojmë njerëzit, po pse jo edhe të bëjmë aksione pak më të shpeshta, çdo kush ta ndjen atë si është të pastrosh diçka që është hedhë prej një qytetari të papërgjegjshëm. Mund ta them me plot përgjegjësi se në Kosovar kemi kështu tem vende për t'i hedhë mbeturinat më shumë se sa në çdo qytet tjetër. Për problemin me qendën të caktë, Taravari thotë se zgjidhja do të ishte krijimi një strehimore republikane. Zgjidhje ideale për Maqedoninë është bëhet një qendër për trajtimin e qenve e ndacak për tan Republikën, sepse problemi e dini ku është. Këto qenë veç barten prej një qyteti në qytet tjetër. Një aksion i tillë u paralajmërua edhe nga komuna e Tetovës për ditën e premte, por një gjë e tillë u anulua, ndërsa nga komuna nuk kanë dhënë asnjë sqarim.